Konkursi për të treguar një histori përmes grafikës shënon hapin e parë zyrtar drejt një tradite e cila për një shekull i qarkullon si art mjaft popullor. Drejtoria e Trashëgimisë Jo Materiale, që udhëheq projektin për novelet grafike, pas një sondazhi në terren për fenomenin, ka përcaktuar çfarë kërkon. Tematika është e bazuar tek legjendat, lloj dhana, tek trashëgimia jo materiale shqiptare, te folklori shqiptar. Por gjithashtu nuk i kemi hequr, nuk i kemi hequr mundësinë edhe brezit të ri, i cili mund të ndërtojë një subjekt të vetin, një narracion të vetin, underground ose urban, legjendë urbane, por me një kusht që këtë legjendë urbane ai duhet që ta adaptojë në një kontekst, ku ndodhet një monument kulture. Narracioni i legjendave përmes novelave grafike, më shumë se mjetit që mund të jetë grafik po edhe fotografi, i jep rëndësi një koncepti tjetër të mënyrës së tregimit. Konkursi është i hapur për të gjitha moshat. Për të gjitha moshat mjafton që ai të di të tregojë mirë, sepse fatkeqësisht ne jemi popull që ende nuk dim të tregojmë mirë. Përgjithsa nuk ka novele grafike, do të thonë që ne nuk dim të tregojmë mirë. Kto janë disa probleme të cilat i ka vënë para shumë kohësh, do të thonë që në vitet 1915-1920 edhe vetë Edi Durhami. Kur shprehet për shumë që shqiptarët kanë një lloj konceptimi shumë çuditshëm lidhje me shkrimin dhe me vizatimin. Kjo mangësi për të shmangur tekstin dhe për të përdorur një gjuhë që imiton tingullin natyror dhe veprimin e tij është vënë re në bocetet e deritanishme të konkurrentëve. Nga disa bocete që kanë ardhur janë ende pa titull ose nuk ka fund. Pra, kjo nuk është për fajin e atyre, është për fajin e mungesës këtij lloji arti në Shqipëri. Ose për shembull, ne është e detyrueshme, që novelet grafike në këtë rast ose në këtë eveniment mund të jenë pa tekst, por jo pa onomatope. Kushti që historia të ndodhë pranë një monumenti kulture është edhe për pjesëmarrësit që u përkasin pakisave kulturore. Ata janë të lirë që onomatopet t'i shprehin në gjuhën e tyre. Kemi kërkuar nga komuniteti Vlla, nga komuniteti Maqedonas, nga komuniteti Rom që ta ndërtojnë novelën grafike në bazë të trashëgimisë tyre jo materiale, por onomatopet mund t'i përdorin në gjuhën e tyre. Konkursi është i hapur deri më 20 tetor. Më të mirët i shpall më 14 nëntor një juri ekspertësh të huaj, sepse qëllimi është që kësaj baze të dhënash që po krijon edicioni i parë t'i jepet jehon për te i Shqipërisë. Gjithë gjithëve, faleminderit që jemi këtu sot në një ditë shumë veçantë. Kemi organizuar me drejtorinë e cilës është dhe drejtoria e trashëgimisë jo materiale një aktivitet të veçantë që do ta quaja pa frikë një sfidë. Pse sfidë? Sepse ky konkurs i novelave grafike ka pasur, ka gjallur shumë debat brenda stafit Ministrisë Kulturës. Këtu me mua janë drejtoresha e trashëgimisë kulturore Ministrisë në Gjilita Arasani dhe drejtori i trashëgimisë jo materiale Zoti Shpen Bengu. Dhe për historinë e vogël duhet të them që Shpendi
të cilit i shkon pas një ndryshim merita kryesore e këtij suksesi, nuk e pati të lehtë të na binte se ja vlente një konkurs i tillë. Kishim parashikime se kjo lloj gjinie e novelave grafike ose tregimeve bizantinore, fakti që edhe emri nuk është stabilizuar tregon që nuk është një gjini e cila të ketë pas një historik stabil në letrat apo në rrëfimtarin shqipe. Dhe mendonim që nuk do të kishte pjesëmarrës, nuk do të kishte interes, pasë nuk do të kishte publik, por shpejt vendu na mundi edhe mua edhe drejtoreshën duke në garantuar që ka interes dhe në fakt gjithë drejtoria e trashëgimisë u mobilizua për të organizuar, për të ngjallur interes, për të ngacmuar fantazinë dhe për të gjetur talentet, dëshirat, autorët të cilët në krijimtarinë e tyre e kanë zhvilluar të lloj gjinie. Surpriza jonë ishte vërtet shumë e bukur, mbi 50 pjesëmarrës në këtë konkurs, të cilët ju nështruan një gjykimi shumë profesional dhe unë duhet falenderoj në mënyrë të veçantë antarët e juris, të cilët me profesionalizëm shumë të madh do t'i tunë Horsten nga Belgjika, dhe jo më kotë sepse Belgjika njihet si vëndi i novelave grafike ose e që në në gjithë quhet vëndi si ne, aty janë dhe autorët, le themi më të njohur europian të kësaj gjinie. Gjithashtu duhet falenderoj ndarin tjetër të juris Igor Braset nga Slovenia, që njihet për shkëdimin e kësaj lloj gjinie dhe madje revistën me të njëjtën natyrë, dhe Don Trajko nga Maqedonia. Kjo juri ka punuar me shumë seriozitet gjithë këtë kohë. Unë sinqerisht i falenderoj dhe besoj që kemi sjellë publikut shqiptar një gjini e cila në fakt nuk është zhvilluar në gjithë vite, dhe shpresoj shumë që të kemi hapur kështu një teren dhe të kemi mbjellë të themi fidanët e kësaj gjinie të re, jo vetëm letrare, por njëkohësisht edhe artistike dhe sidomos e bazuar mbi një trua narracioni shqiptar, legendat, historitë, personazhet. Besoj që kemi një ndërthurje shumë bukur midis trashëgimisë jo materiale shqiptare dhe mënyrës së rrëfimit bashkëkohor dhe hartimit dhe të këtij libri në cilën ju do të gjeni të përmbledhur të gjithë këtë material kaq të pastër dhe kaq të mirë ilustrues. Unë nuk do të flas në emër të juris, sepse unë nuk e di fare cilat janë përzgjedhjet që ka bërë juria, dhe do t'ja lë fjalën njërit prej antarëve të juris. Faleminderit. Faleminderit. Okay. Faleminderit. This is the only word I can say. Really from the heart to you and to Dr. Sven Bender especially. I'll just say that actually it's a historical moment. We published in Slovenia in 1998 the first comic story from Albania. It was Sven Bendu's story in the anthology of Eastern European comics. But now you're ready to do it by yourself. And I would just say that I hope that this exhibition will travel not only around Albania, but it's ready to be presented also in other countries. And I hope that this opportunity will give to the Albanian authors the chance to publish their own comic books, their true graphic novels, like longer, so that the publishers in Albania will recognize that this is a serious art. It's called the ninth art, so it's like it should have his space and his home in Albania as well. Thank you very much. Besoj ju edhe kukuat Igori, në fundi faqe këto në fillimet e vete këto programisë që në 1991, i hapet mundësia të gjithë autorëve të rinë shqiptarë për të patë, për i hapet mundësia për publikuar vepra të tyre, jo vetëm në tretëqin, por edhe në libra të tërë
do nowej telegrafiki. I don't believe this as well. You speak a beautiful language. I'm from Belgium. That's a country that has a comics industry. We have Tintin. We have the Smurfs. I don't know if you call it Nga Belgjika dhe në këto vend ne kemi disa një histori të kulitur, kemi Tintinin dhe Smurfët, nëse disa prej ju i njihni. And when it started, just during the Second World War in Belgium, it really was a genre for children. And what happened in Belgium in the last 60, 70 years is that from a genre for children, it changed into a medium. Pra filloi përpara 60 vjetësh nga një grup fëmijësh dhe nga një punë ndaj grupit të fëmijëve u kthye në një medium. Në një medium. So in a medium we have all kinds of things. We even have cookbooks for comic. And when I got the invitation to be part of the jury here, and then when I received all the entries, the 40 entries of the competition. Mariton të 40 aplikimet në konkurrim. Is that the strange thing is that now things are starting here, but it already is a medium because you have all kind of comics. Dhe gjë e çuditshme është që është tashmë një medium pasi në to pasurohen të gjitha llojet e komikëve. Some are made by children, some are made for children. Disa bëhen nga fëmijët, disa bëhen për fëmijët. And to end, I just want to say I'm very happy and honored to be part of this event. Dhe për ta përmbyllur, do doja të thoja që jam shumë i nderuar që jam pjesë e këtij aktiviteti. I hope there comes the second, the third, and the fourth edition, and that in a few years in Belgium we can read comics from Albania like we can read French or American comics. Hvala na pozivu. Thank you for the invitation, it's a historical moment. Faleminderit për ftesën, ky është një moment historik. Qëtë të kërë nga profesor në shkendru, to se në mu që të fri, ola të të I would say, give my regards to Shkendru, that's really pulled off his energy to realize this project. Dhe të falenderoja zonë Shkendrengu i cili përshirë dhe buri gjithë njërë gjithë një për të implementuar këtë projekt. Mërë që të vidje vazhdo, të të një të këtë. And especially for him it's important because we are neighbors. Dhe së mos për atë është shumë rëndësishme se ne jemi shqinë. Kada je mos të të duhë dobro, there is no moment when you make a decision. Ka vetëm pak nuanca nga njëri për të bërë vendimin nga njëri punim të kjetëri. Okej, ka të përshirë. And again, it's a historical moment and we wish for everybody to continue in this direction. Durojmë seancën e dytë të këtij aktiviteti, e cila ka të bëjë me promovimin e dialogut, si dhe me ndarjen e çmimeve. Mund të them që në këtë dialog janë përzgjedhur vetëm 34 autorë. Kjo është bërë me gjykimin e juristëve. Votimi i juristëve ka qenë sekret, bëjmë dije që se cili nga antarët i juristit që kanë shpallur dhe më pare takuan për herën e parë në Tiranë, pra jemi munduar që kemi një gjykim sa më objektiv. Atë mund të prezentoj me zotin Tun Horsen, galetika, editor shkrimtar, gazetar, dhe editor i njërë i njërë dhe revistave më të mëdha në vendeve grafike në Belgjikë dhe në Europë. Kemi zotin Tome Trajdov, është një aktivist jashtëzakonshëm në pushën në vendeve grafike në Maqedoni, organizues i pushitisë sa festivaleve,
në aktivitetin e cili ka marrë pjesë edhe shumë autorë shqiptarë. Po ashtu kemi edhe zotin Igor Trashin nga Slovenia, është një menaxher i jashtëzakonshëm, është organizatori i njërës prej revistave më të mëdha të novelave grafike në Sloveni, Steve Burger, dhe aktualisht president i festivalit të rëndësishëm Animateka. Gjithashtu më falni se Roba edhe zotit tun është një ndër drejtuesit e festivalit më të mëdha të animacionit në Belgjikë. Atëherë fillojmë me Karadogu. Karadogu është printuar në bardhësi për arsye për të evokuar pikërisht numrat e parë sipas traditës së botimit të këtyre katalogëve, që numrat e parë gjithmonë kanë si tradit kanë qenë në bardhësi. Shpresojmë që në vazhdim me qoftë për të respektuar gjithmonë traditën në vendet e tjera. Ndërsa në të ardhmen pjesëmarrësit do kenë rastin që mundim e tyre të shikojnë edhe në ngjyra. Secili nga pjesëmarrësit në konkurs dhe në katalog, pas mbarimit të ceremonisë së çmimeve, do marrë nga Ministria e Siguratës në katalog dhe një poster si kujtim, sepse edhe kjo është tradit e të tjilla eventet. Mendoj që ta fillojmë me ndarjen e çmimeve, që është pjesë e më rëndësishme e këtij aktiviteti. Më fal. Personalisht, për mua ka qenë një emocion i jashtëzakonshëm, kur një vajzë e cila bën pjesë është në mbrojtjen e shoqatës vajzave që kanë shpëtuar trafikimin, guxohet të merrte pjesë në këtë aktivitet. Për arsye konfidenciale, emri i vajzës nuk do jepet, gjithashtu dhe antarët e shoqatës nuk e di mund të jenë prezente këtu, por me nuk i njohin. Kanë vendosur që të ruhet anonimati me çdo kusht sepse është një ngjarje reale e treguar në një vajzë e cila në pseudonim quhet Sara M. E filloj të ndajem, kjo është një certifikat në mënore. E vërmosëm nga zonja ministre për guximin që pati kjo vajzë për të treguar historinë e saj. E falenderoj shumë Sara. Dua të vetëm një koment të vogël lidhur me rastin e Sarës. Në vërtet ishte një surprizë besoj edhe për jurin, por bëri diskutime edhe në brenda stafit ministrisë se si do ta trajtonin. Dhe menduam që sigurisht një le të themi një çmim ose një certifikat mirënjohje nuk mund të kompensoj traumën që kjo vajzë ka kaluar, por ne menduam se duhet ta vinim në evidencë, duhet ta bënim të njohur, duke kalenderuar atë vajzë që dhimbjet arriti ta shpreh përmes artit. Ne jemi munduar që të kemi një gjykim sa më objektiv. Në çmimin e tretë nderohet autorja e këtij konkursi Bora Baboçi. Shmimin e parë nderohet artistja Gerda Paparan. Edhe një herë faleminderit të gjithë pjesëmarrësve, faleminderit të një kryvise për pranimin e saj dhe mbi gjitha dhe juristë. Më falni, por unë u fol shumë lartë në emrin tim, por unë nuk mund bëja asgjë pa ndihmën e stafit tim. Do doja të falenderoja përsëritërisht zotin Gzim Halili, i cili nuk i kam numëruar orët dhe ditët gjatë sekundave. Ashtu si edhe gjithë pjesën tjetër të stafit. Thank you.
I'm Toon Horsten, I'm the editor-in-chief of Stripkids, a Belgian comics magazine. I was invited to be in the jury of the first graphic novel contest here in Albania. I was honored to be asked. And I was very glad to be part of a historic moment in Albanian history, because since Albania doesn't have a comic tradition, it's very important that now, for the first time, people had the possibility to participate in a competition and get their work published in a catalogue and shown in an exposition. It was strange for me, because I come from a country where for the last 70 years, every day, every week, every year, hundreds of comics are published. We have Tintin, that's coming from Belgium, we have the Smurfs, we have all kind of alternative comics, we really have a big scene. What started out in Belgium as a genre for children has now become a medium. And what I've seen here in Albania is that now you only start years later than we did in Belgium, but you start with comics as a medium. You already have all kinds of genres, all kinds of comics. So it was very nice to see that you have this diversity already. What you should do now is take care of possibilities for the authors to have their works published, to take care of possibilities to talk about their work with other comic artists, Albanian and from other countries, organize masterclasses, workshops, so that their work can get better and better, and in the end they will be just as good as the works that are published on the international comics book market. And I can assure you, it's a big market. My name is Igor Prasel, and I was invited to be a part of a jury member for the first graphic novel Albanian contest. My role is, I was a long time director of the Slovenian comics magazine Stripburger, and in the last 10 years I developed my festival of animation film called Animateca, where we are also presenting comic art as part of the side program of the Animation Film Festival. It was a big surprise, first of all, to have a chance to see so many Albanian comics or graphic novels, as you've been called them. Actually, it's all the same, I would say. And the other thing is like the variety of different styles and different approaches, showing that even though comics in Albania or graphic novels in Albania were not yet being published, but authors, they are there, and they could recognize the medium and use the medium of graphic novel or comics for their own stories. Also, it was really interesting to see many different visual styles, from traditional comics that actually we could say that they have their root like in the 50s or 60s, and usually like older artists are still doing this way. It's more like this pre-comic style where the text and the picture is divided, but then also like some more artistic approach, some more free approach, let's say, some more independent comic approach, and at the end even like comics made by a mobile phone, which is like a, let's say, modern or a new way of making them. I would say that as Albania, probably the financial support for culture is not really big. I think that it can be proved that the medium of graphic novel or comic is the best one for young people here to tell their stories, to develop their storytelling, because actually it's a medium that doesn't need much financial support. Not to say that they don't deserve it, because like the author who is drawing and writing a story for a longer period, it should be paid and it should get a chance to apply for some public support. And I hope that with this concourse, also a very important thing, Albanian book publishers will become aware that comic books, graphic novels are a serious and even commercial product that can be sold in the market, and there is a big niche waiting to be filled in this time.